Party's over and you don't look so good. Ah baby, sena një lately, shkundi mu ishtë bom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të mu në më koni njeti, po jështë jami, ama jo bashi kejti. Lejti shoqet që të thujnë si avletis, shpejtit harojnë si të bojnë prerë për veti. Mas leti ishkon mi dhonë fun ma, para se me pas diqka ma shumë na. A po të kujtuon atë kom shkaktu dhe vindjet tonë.